Shkodra është një nga qarqet me numrin më të madh të objekteve të trashëgimisë kulturore që gëzojnë statusin monument kulture. Dy prej tyre, siç janë Shtëpia e Patriotit Pashkovasa dhe ajo e Usukukës, pritet të nënshtrohen ndër hyrjeve restauruese. Kjo bëhet me dije nga vetë drejtuesja e Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Shkodër Besara Podgorica, e cila shprehet se kjo drejtori po shërton deri në detaje këto projekte. Dy projekte më të rëndësishme aktualisht janë banesa e Pashkovasës, ku është një projekt restaurimi i plot. Por gjithashtu nuk mbetet pas edhe Muzeu Historik i Shkodrës, ose siç ndjehet ndryshe banesa ose Kukës. Fal programeve mbështetëse, Drejtoria Rajonale Trashëgimisë Kulturore Shkodër ka kryer ndërhyrje ose po mendon të kryej edhe në objekte të tjera të trashëgimisë kulturore që ndodhen jashtë qarkut të Shkodrës, por brenda jurisdikcionit të saj. Kisha e Shënmërisë Mamuras, monument kulturor kategorisë së parë, sapo ka përfunduar së restauruari në vazhdim e ndërhyrjeve nga ky program, janë edhe rrugët fishtiane në Lezhë dhe ndriçimi i kalas së Lezhës, një bashkëpunim edhe me qeverinë e Kosovës, por bëhet pra e mundur një hartimi një projekti të përbashkët, cili konsiston në ndërhyrjen e objektit të kullës së Salimanit në Tropoj. Pak ditë më parë përfundoi ndërhyrja restauruese nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit të një tjetër objekti të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore, siç ishte ai i Urës së Mesit, ndërsa ato pritet të kenë ndikimin e tyre edhe në rritjen e interesit nga ana vizitorëve.